Keni një fluturuar në njëre dhe ju mbi Sauk për t'i përshëndet ata të shtëpis? Apo atë ishte kthesa edhe... Jo, jo. Unë me... Biles më rëdhën rasti, gati të shem t'i ullët të shtëpis. Gati të? Të shem t'i ullët të shtëpis. Pse? Sepse Lesh Gjoni, ishte drejtuesi i vendkomandës, donte të bënte provën në çfarë lartësie kapin radarët mbi Tiranë. Ndërkohë që unë isha një marrë një detyrë nga Elbasani në Puk, nga Puka në Lezhë, në Lezhë më thonë, do kalosh mbi Tiranë ultë. Pra si të thua, kalova me leje. Dhe shtëpia ime me bulevardin Stalin është në një vit plot. Më fal, shtëpia juaj në Kuçovë apo në Tiranë? Në Tiranë, në Sauk. Në Sauk. Dhe u kuptua atje që kem kaluar ndarësin 7, 8, 5 metra, nuk mi tjekullë dhe shtëpis. Edhe kalamaj gjithë, nërsa nëna, ndjes pastë, që filluar duke qarë, duke qunim. Nga mali, e? Nga mali. Gjithësësi, kam fjarën, kemi bërë dhe ne gabimet sa natyre. Po unë të radhe kisha me le. Kam bërë dhe tjera unë, pa tjetër që ishë pa le. Më thuj në një gabim me le. Gabim me le, më thuj në gabim me le. Po të fshati bashkëshortes, duke kalu në njerë këshu për t'i përshëndetet? Po atje ishte fare e lejurë, se nuk në shifte njëri. Asë lokatorë kishtë atje prej gjë, kishtë atje. Jo, thashë se mos ishte emocionu dhe Vjera. Jo, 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 Vjera banon të Tiranë. Vjera banon të Tiranë. Edhe këshu që, po kam kaluar se... Të gjagjaj saj që kur ishte kjo me le, mi fjerë, pa tjetër, kam kaluar dhe unë.